po hambaroj. Edhe tani që mbaroj kohë, ç'do bësh? Kush është emri? Nuk e di. I remember when I lost my mind. There was someone so pleasant about that plane. Du të vete me nejknap t'i vjetë njerë, t'i vjetë t'i angërdat lëkët. Ka njësë me mdall mend të nejtë me njerës të qmendur. Du të vete me nej klap t'i vjetë njerë, t'i vjetë t'i angërdat lëkët pos. Aty në klap kam frikë se më nëzirin për jashtë për zhelesh. Jashtë bodyguard. Kush është ai? Qa për nej? Ta merë ngoj? Oho, që nga në këta më ratë. Okej. Ama sirina, ama buzën, ama zemrën, ama hajde ti këtu, e si a bëm shumë. Jo nuk e kam jetuar. A më gjitha, nuk pak tre dhe sa të pak qyra. E të një minu. Po jo? E të një minu. E të një minu. E të një minu. We're so fucking cute. We're so fucking cute. Damn. Ato lekët ikin, jo makina, jo drita ujë, jo shpenzimet, qëraja që është mbi 300 euro, se bërë me euro tani. S'kam nevojë për filtre, nuk e bëj. Se mos kemi ne. Treba filtri për ne. Pse s'lyesh tonë ju? Po përballojmë unë kështu? Përballojmë unë kështu? Më thoni ju mua. We're sorry. You have reached a number that has been disconnected or is no longer in service. Hello. Tani isha në një vend dhe nuk ka lidhje me këtë që po them, por kthesha në rrugë dhe isha tek ura e piramidës përballë, domethënë po kaloja dhe shikoj një çift, një vajzë që po rregullonte flokët dhe i tha, "Ma kapi veshin sepse kalova shumë afër tyre." Pse mi tërhoqën flokët? Pra ky kishte tërhequr flokët. Përgjigjja e tij që po e bëjmë këtë video ishte kaq bastard, eh? Me dhe thënë se mashku nuk ishte aji. Absolutisht jo. Kur i tha, që e pegojën rriur s'ta futa në i grushtu. I was like... Tani, nuk të gjikoj mashku, me sa ishe në 100% palosh, kuton? Ricardo Mondoliva. Nuk të gjikoj këtë femërën, si mund të rishti me këtë tipin? A ishe një tipa labaku, ku ajo një barkëthar, një zorraxhi, që, do me thënë, që hajde ti se po rrisë, se po të mirëqeni, e ku të atyun që prap jam shumë kundër këture muhabeteve që ti duhet durash shumë psikologjike se të mban me leka po ku të atyun. Po mirë moj femër e dashur, dhe më thënë, ajo të tha, mos më lërrisë ata plasa me grushtë, ti nuk reagove fare, nuk the që karin po thua. What the fuck, ku jetojmë? Dhe më thënë,
ti ke zë të ofendosh femrat të tjera në Instagram, sepse ke inat apo këtë atyun, po s'ke zë të ngrësh të ky që ha dajak, që ta plasë më ngush mës rrugës. No, man, this is not fair. Po them, nuk ka lidhje fare që po mbroj me shkujt apo këto, se fa ishe ati, po kjo nuk më falë, nuk reagon. Ku jetoj, mërë? Ngrini zërin 2024, ngrini zërin për shëndetin tuaj, për... Dilni o njërës, dilni bërtisni, orçarrini në këto lidhje toksike, në këto lidhje që urrajnë, ju sakatojnë, ju degenerojnë mes rrugëve. What the fuck, goca ishe gjitha goce bugur, gjitha ju yllë botët, u nejtë shuci me frikë, që po thua, ore? Kush mund të të ngërët, kush mund të të fusi frikën ty, mërë? Vete, i, personalisht, të vetëmi gjithë që kam frikë o zoti, ore, që po thoni, ore? Si mund ngërët dikush dorën e të thotë që pegon të plasë me grush, dhe ti nuk reagon. Ku jemi? Qa, po jetojmë 1800-ën, që s'kishe atë kushtë të drejtë, s'kishin femra të drejtë, ngrini zërin o grafë. Ngrini zërin, mos e ngrini vetëm zërin me kërkulek. Ngrini edhe kështu rastesh.